Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e TV Klanit në këtë intervistë drejt për drejt me deputetin dhe avokatin e njohur zotin Spartak Ngjela. Zotin Ngjela, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotin Ngjela ka ardhur sot në TV Klan ashtu sikur se e keni dëgjuar dhe nga një njoftim brenda edicionit të lajmeve të TV Klanit për një bisedë ose si thua për bisedën e parë të drejt për drejt ti ose rrëfimin e ti të parë për kamerë ku do të flas sidomos për gjithë karrierën e tij, por për jetën e tij në bllokun komunist të vitet 60-70, për raportet e forcave midis udhëzve komunist kohës, si dhe natyrisht për zhvillimet e mëvonshme, pra duke nisur që nga këto vite dhe mbas viteve 90. Duke shpresuar që do të jetë një intervistë interesante, aq më tepër që bëhet fjalë për një periudhë kohe jo shumë të qartë, jo shumë të ezauruar, jo shumë të përmendur të Shqipërisë atyre viteve, pra duke qenë se shumë dëshmitar të saj janë gjallë, unë nuk po e zgjas me hyrje dhe po filloj direkt me zotin Ngjela. Ndërkohë, përpara sa të fillojmë në atë aspekt që do ta quajmë një lloj analize të sistemit të kaluar dhe natyrisht të zhvillimeve të pas viteve 90, zotin Ngjela, më ka bërë përshtypje një prononcimi juaj i pak ditëve më parë lidhur me grevën e artistëve të teatrit, operës dhe të baletit. Qëndrimi juaj ka qenë kontradiktor krahasuar me qëndrimin që ka mbajtur opozita shqiptare, pjesë e cilës ju jeni, dhe në mitingjet të fundit unë kam parë në krah të Berishës. Si shpjegohet kjo kontradikt? Pra, a ju duket që keni dalë nga qëndrimi i partisë suaj për këtë problem? Kam përshtypjen që jo gjithçka, jo çdo qëndrim është kontradikt. E para së gjithash duhet të përcaktojmë termën. Qëndrimi ndaj problemit të artistëve nuk është një qëndrim politik. Ishte opinioni juaj personal? Jo, në përgjithësi nuk mund të bëhet qëndrim politik për një moment estetik. Pra, për kulturën shqiptare. Kultura nuk mund të jetë e politizuar. Nga kjo u nisa, që mbajta qëndrimin tim pavarë. Pse? Sepse ligjin e kam njohur. Personat që janë marrë me ligjin kanë ardhur në zyrën time përpara se të kalonte në strukturat. Nuk ka asnjë ndryshim nga fryma e reformës që ka bërë, që është bërë në këto vite, duke përfshirë letërsinë, fusha të tjera, pikturën, në gjithë tjerë. Në fund fundit duhet të kemi parasysh një gjë. Që shoqëritë e varfëra ka shumë vështirë të prodhojnë kulturë të një nivelit lartë, aq më tepër e kanë tepër të vështirë që të mbajnë një pleadë të madhe artistike pa eficiencë. Do thua ti që pse e kanë mbajtur komunizmin? Komunizmin e kanë mbajtur për propagandë. Nuk e kanë mbajtur në funksion të artit, sepse, po ta kishë marrë në funksion estetik, nuk kishte pse politizon të artin. Estetët shqiptar, të atyre korave, që unë s'kam pse i paregjykoj, shkonin me mendimin dhe konsideronin sakrilegj, në rrasë se do thoshe që kultura ose arti është i depolitizuar, është apolitik. Për kundrazi thoshin, arti është angazhim total politik. Arti filloi të humbasi angazhimin politik me përmbysjen e 91-shit. Pas viteve 90, do thuash ti që a e ka bërë të plot përmbysjen? Jo. Tani flasim që kjo kulturë shqiptare sot duhet patjetër. Aq më tepër në një moment si ky. Në një moment si ky në zonën tonë ku ka gjithë këtë fermentim në favorin tonë, ku është çliruar Kosova nga Serbia, që ka një botë shqiptare të konsiderueshme, natyrisht që ne duhet të paraprim me kulturë. Por reformat pastaj janë reformat në kulturë, janë ai që unë i kam thënë dikur revolucion kopernikan në kulturë. Që kam konceptuar unë me revolucion kopernikan në kulturë? Kam konceptuar që në qendër të gravitetit është njeriu. Mbi këtë bazë, ligji le të nështrohet të nështrohet elitës së kulturës, elitës juridike dhe të huajve. Kurse përsa i përket greva veturisë, ka një zotëri ndërruar, zërë greva veturisë tu duhet kënë parasysh një gjë. Ligjërisht, greva veturisë duhet ruhet me policë. Qërë duhet të ruhet me? Që të mos kënë mundësi. Mos kënë mundësi të hynë në greva? Të hynë të tjerë në greva. Jo, të hynë sa të duash. Po greva dhe të kontroluar. Ajo është greva reale. Vendoset që palësh grevën, unë të rethoj me forca
të mija për të siguruar, por ama për të garantuar dhe grevën. Nuk është aqë thjesht grevëvorisë si mendohet, si mendohet këtu. Megjithatë, kjo është një çështje e cila do t'i përkasi ligjit. Për sa i përket asaj tjetrës që nuk mund të politizoj unë problemin artistik. A ka mundësi, a është një shtres kjo, prit, a është një shtres e goditur kjo, e artistve, ose jo, këtë hajta diskutojnë. Me gjithë dhe pa u zgjeruar në këtë ka pasur, si do qoftë qëndrime politike të forcave të ndryshme lidhur me këtë grevë, pra ka pasur një qëndrim në blok të opozitës e cila e kam mbështetur grevën, ka pasur një qëndrim ose qëndrime të personave ose strukturave të caktuara të majorancës që kanë mbështetur grevën dhe strukturave të tjera, sidomos të qeverisë cilat kanë qenë kundër kësaj greve. Pra dhe prononcimi juaj nuk mund të shmanget nga terreni politik. Nuk mund të shmanget nga terreni politik në funksion të analizës, sepse unë konstatova që atje edhe vetë majoranca po fuste duart, po e përdorte për probleme politike. Ne nuk kemi pse themi fakte këtu, ti je gazetari, di faktet, pra ka pasur një, ishte një frym të cilë, nuk kisha sepse pse e përkranja. Nuk mundesh do ti në emër të mbrojtjes së të drejtave të artistëve të fillosh një luftë politike brenda majorancës. Atëherë këtë nuk e pranoj. Mund të jemi gabuar. Po kjo ishte optika ime aty moment. Dhe kur më erdhën në zyrë që më morën në intervistë, vash mendimin tim krejtësisht pavarur. Zotë Ngjela, ju keni futur në parlament, pra jeni antar i parlamentit dhe përfaqësoni atje Partinë e Legalitetit, Lëvizja e Legalitetit, Partinë Monarkiste nëse do ta quaj kështu. Si shpjegohet ky angazhimi juaj mjaft aktiv në krah të zotit Berisha dhe si përfaqësues i opozitës shqiptare në fushatën e ditëve të fundit të Partisë Demokratike? Një qendrim i cili nuk ka qenë kaq aktiv në strukturat e tjera të partisë tuaj. Problemi është këtu. Është angazhim personal apo është i partisë tuaj? Një herë para punës un tani nga qarqe jo kompetente e kuptoj që ajo ka qenë një fushat. Ajo s'ka qenë një fushat. Ajo ka qenë për kujtim i themelimit të degëve të Partisë Demokratike. Për sa i përket kësaj çështje, unë në qoftë se ka festa partiake që dëshiroj të më ftojnë dhe kanë bërë mirë që më kanë ftuar, janë themelimi i degëve të Partisë Demokratike dhe themelimi i Partisë Demokratike, sepse ka qenë forca që më ka qiruar nga burgu. Pra, unë kam bërë detyrën time, kam marrë pjesë si mirë njohës në themelimin e një partije opozitare antikomuniste e para mbas 50 vjetëve në Shqipëri, e cila më dha dritën jeshile për të vazhduar jetën. Të gjithë të tjerat pastaj janë probleme ndaqë politizojmë, ndaqë mos e politizojmë. Pra, rastet kanë qenë këto. Megjithatë, pavarësisht nga shkaku për të cilin janë bërë këto mitingë ose ky tur i zotit Berisha, është tashmë më së qartë që ka qenë edhe njëkohësisht dhe një fushat politike mjaft e fuqishme kjo, zotit Berisha. Ju mendoni, zoti Ngjela, që kjo fushat ka qenë më shumë për të konsoliduar zhvillimet e brendshme ose situatën e brendshme të Partisë Demokratike, pra vendin e zotit Berisha në Partinë Demokratike, apo kjo fushat ka qenë më shumë për t'i treguar forcën majorancës shqiptare? Dihet dhe problemet që ka zoti Berisha brenda partisë tij. Mendoj se gjithkush skemën e politikës e ka private. Ne bëjmë analiza. Problemi që mendimi im është ky, që janë dy momente. Nuk është vetëm një moment. Momenti i parë, ai i daljes në jug, kishte mbarte në vetvete dy aspekte të tjera. Cilin? E para që për herë të parë bëhej prezant Partia Demokratike në jug, të cilin e kishte ndaluar me dhunë, dhe shteti nuk po i hapte hapësirë deri në këtë moment, çka është katastrofë në funksionin e politikës dhe të institucionalizimit të qoqërisë shqiptare. Dhe aspekti dytë ishte toni real nacionalist i zotit Berisha. Pra, po të shvije me vëmendje, atje ai shpalosi jugut një rrezik. Ne nuk kemi pse diskutojmë këtu, ka rrezik apo s'ka rrezik. Shefi opozitës, opozita e djathta, që natyrisht ka doza gjithmonë doza nacionaliste. Konstaton rrezik në jug. Ai doli dhe foli me terrorist me asnjëri nuk ishte përgjigjur, prit. Asnjëri nuk ishte përgjigjur koncepteve, ideve dhe botkuptimit nacionalist që ai shprehu si parti në jug dhe askush nuk tha që gënjen s'është i kërcënuar jugu, s'ka ndërhyrje të huajshme. Nisur nga ky konstatimi juaj, zoti Ngjela,
A mendoni që toni nacionalist që Zoti Berisha ka përdorur në mitingje dhe fundit në jug të vendit bjen kontradikt me qëndrimin që ai ka pasur kur ka qenë president i Republikës? Shikoj njëherë, sepse të bëjmë dhe një marrëveshje tjetër, fjala nacionalist ka marrë një kuptim pejorativ. Jo, ne unë me nacionalizëm në këto momente konceptoj patriotizmin dhe bot kuptimin real të një partie djathtë. A më kupton? Po. Pra, në të djathtën shqiptare bëjmë pjesë partitë të cilat kanë folur gjithjetën e tyre për Shqipërinë etnike, siç janë Balli Kombëtar, Legaliteti dhe Partia Demokratike, e cila ishte partia e parë që dha nocionin e nacionalizmit perandimor. Tani, pyetja jota është kjo, që a ka diferencë midis qendrimeve në pozitë dhe në opozitë, zoti Berisha? Absolutisht. Pse? Sepse unë prapë nuk mund të them është e provuar apo s'është e provuar, ose në qoftë se është e provuar, ku është e provuar, ne do t'i qëndrojmë vetëm konstatimit. Presidenti Berisha ka konceptuar lëvizjen, e ka goditur lëvizjen e 97-s, kryengritjen e 97-s, si ndërhyrje e grekëve. Pik. Dhe vjen sot e kësaj dite e plasmon brenda një qerthulli normal, real politik, të politikës shqiptare. Pra, pyetja ngrihet kështu. A janë të vërtet ato që ngrënë në frymë nacionaliste ai në rrugë jugë ose jo? Le të bëjmë debat. Fakti që kundërshtarët e tij nuk e godasin këtu, po e godasin në probleme të tjera që janë anësore, flas gjithmonë për jug, do të thotë që atë pjesë i kanë dhënë të drejtë. Ose thonë që ai e bën, po nëse bëjmë dot. Zoti Ngjela, jo, ju mendoni që me këtë fushat ose si thua me këtë tur të tij zoti Berisha ka rikompensuar ose ka ringritur aksionet e tij politike në jug? Aksionet që kanë qenë shumë të ulta në zgjedhjet e 29 qershorit. Me konstatim real, meqense keni qenë pjesë e këtij turi në disa qytete. Nuk kam qenë në jug, sepse isha në Shqipëri, pa do kisha shkuar, isha i ftuar, po s'kam siç ndodhesh këtu. Problemi është këtu. Shiko. Varet se ç'i koncepton me jug. Jugu është një nocion abstrakt. Do flasim me krahina. Jugu ka krahina që kanë qenë tepër nacionaliste. Në historinë e vet. Flas për një minut. Krahasuar me votat që ka marrë PD-ja në këtë zonë. Po pra, ti si thua si dolën jug? Në jug ka zona që janë shumë nacionaliste, në të cilat është zona e Vlorës. Është Labëria në përgjithësi. Është një pjesë e madhe Gjirokastrës, është një pjesë e madhe Sarandës, ka dhe minoritet. Por në qoftë se do të qëndrojmë historisë, rrezikun që ka ardhur nga jugu kanë mbrojtur këto xhepa edhe erseka kolonja lart. Janë gjithë fokuse ku kanë prodhuar politikë nacionaliste dhe në rilindje kanë pasur zërin e tyre unik në këtë çështje. Tani politika do të njohësh historinë. Zoti Berisha tregoi në këtë rast që është njohësi me thelli i historisë. Sepse vajti ju kujtoj që ka rreziqe. Atëherë, çfarë ka këtu? Në qoftë se edhe unë mendoj se ka rreziqe, duhet mos ta përkrah për faktin që e pas kanë luftuar në jug në 2 vjet përpara. Atëherë, çfarë ndodhi nga kjo? Njerëz, shiko, shqiptarët janë shumë të mençur. Shqiptarët janë shumë të mençur. Në rast se ti thua që paratë o mori, ti si politik thua paratë o mori, X-i vjen në pushtet me këtë dhe pastaj thua që paratë nuk di ku kanë shkuar. Natyrisht që njerëzit nuk kanë kaq budallë dhe kaq mendje shkurtër sa të mos kuptojnë që zotëri, humbja materiale ka qenë shumë e madhe dhe unë e di ç'do të thotë humbja materiale. Me sa shofun, përgjegjësia ndaj se humbja materiale po vjen koha që po duket se po anon në balanca më shumë djathtas të atyre që kishin pushtetin se sa këtyre që morën. Hapër. Zoti Ngjela, sepse ju përmendët tonet nacionaliste të zotit Berisha gjatë turit tin në jug të vendit dhe në disa qytete të tjera. Ndërkohë patriotike. Po natyrisht nuk dua të keq kuptime në sensin e fjalës, pra në semantikën e fjalës, por problemi që desha të shtroja unë është kjo ka qenë njëra pjesë e fushatës, zotit Berisha, një pjesë tjetër ka qenë raportet me opozitën, raportet direkte, sidomos të problemit të administrimit ose si thua shtë qeverisjes. Ndërkohë toni që ka përdorur Berisha, zoti Berisha, dhe epitetet që e ka përdorur në drejtim të politikanëve të caktuar të mazhorancës kanë qenë mjaft ashpra. Ju jeni dakord me këtë ton ose me këtë mënyrë opozite? A, shiko. Opozita
opozita godet fort. Midis kësaj midis këtyre goditëse ka gjuajtës me top. Ka gjuajtës me silur, ka gjuajtës ka ka të tjerë që lëshojnë një fishek. Të gjithë këto përbën armatën e asaj lufte. I mora figurativisht këto. Tani nuk është e para herë. Politikani ka tipin e vet. Zoti Berisha spikat si një politikan i luftës ashpër në opozitë. Këtë e ka bërë dhe në momentin deri në 92. E para, e dyta, a pranon tonet? Këtu flitet për një gjë kryesore. A ka mundësi Partia Demokratike të kthejë moralitetin në qeverisën shqiptare? Shiko, po të marrësh historinë anglisë, është një William Pitt i cili nga të gjithë historianët korrekt thuhet se futi, mësoi ose i dha mundësi klasës politike ose politikës angleze të rrokte moralitetin ose ndershmërinë. Tani, lufta ti është kundër korrupsionit. Lej fjalët. O boshti është kundër korrupsionit. Korrupsioni nuk është një gjë që ka konstatuar vetëm ai. Korrupsioni është një gjë që kanë konstatuar të gjithë. Mirë, po këto çfarë ka kapur ai si politikan? Mendoj unë. E ka kapur këtë gjë, sepse këta që janë pushtet, Partia Socialiste, në periudën 92-96 nuk ka pasur skem ose reformë ekonomike ose reformë institucionale ndryshe ose më të avancuar se ajo Partisë Demokratike. Dhe të vetmen karti ka luajtë moralitetin. Korrupsioni. Kur erdhën në pushtet me të drejtë njerëzit than, tani korrupsioni mbaroi. Jo, ai u bën më galopante, se këtë e pam gjithë. Pra kaloi nga një mitmarrje, nëse ka qenë, kaloi në krim të organizuar ekonomik. Shikoj zotri, nuk është ashtu si thojmë ne. Korrupsion është term komun. Juristët konceptojnë krim ekonomik të organizuar. Pik. Pra, këtu do të ketë parasysh shumë. Si, kundër krimit ekonomik të organizuar. Një njeri duhet flasi me tonet hashpra, apo me tonet buta. Kjo varet nga botë kuptimi dhe nga qëndrimi që ketë një krimit. Për shembull, një avokat që ka parë vrasje dhe ka mbrojtur në burg vrasës dhe recidivist, do të thotë, mund të bëj përshtypje. Një njeriu tjetër që është me vullnet për të prur moralitetin në Shqipëri do të bëjë shumë përshtypje. Natyrisht, një tjetër në pak, një gazetar që ka parë 100.000 skandale të tilla mund të bëj përshtypje. Pak, pra, këtu problemi që ndon, ato ta kthejnë moralitetin këta? Megjithatë, Partia Demokratike, unë tani për faktin që për krah jam në opozitë, brenda kësaj aleance. Kam besim se po. Pse kam besim se po? Sepse po vjen pika mbi. Këtu tani po bëhet një luftë. Bëhet një luftë, çka? Po bëhet një luftë e madhe midis njerëzve që mund të jenë korruptuar, po që na kanë ardhur mendime që janë korruptuar, dhe një grup i tjetër që thotë, "Ky është krim." Zotri, ama po është krim? Ta matin mirë. Pra, si ka mundësi unë të flas me ton të butë për një krim që ti ja bën popullit tënd? Pse do të pasurohesh në mënyrë të shpejtë? Pra, të gjitha këto. Ne nuk po hyjmë këtu në bisedimin ton që janë apo janë të vërteta, por ai që i shpreh i prezanton të vërtetën. Zoti Ngjela, ndërkohë kjo klim tensionesh, pra, dhe atakesh dhe kundërataksh. A mendon që e ka tensionuar në një mënyrë të tillë marrëdhëniet, i ka tensionuar në një mënyrë të tillë marrëdhëniet pozit opozit që po e bën thuajse të pamundur një marrëveshje politike për të shkuar në zgjedhjet e ardhshme? Shiko. Do shkojmë në situatë shumë tensionuar si dhe në gjithë rastet e tjera. Dhe jo si është problemi. Acarimi nuk ka arsye. Acarimi do gjim fokusin nga lind. Acarimi. Pra, kemi ngjarjet e 97. Të cilat ishin vetë acaruar. Shumë dakord, po kishte mundësi. Shiko zotri, shiko zotri. Ti me këtë drejtë, nuk flas për ty personalisht. Pjesa që e akuzon zoti Berisha, PD-n, ka të drejtën vetë të mbaj. Por ama edhe duhet vlerësoj se janë bërë 3 atentate gjatë fushatës elektorale. Liderit të opozitës. E duket ja thjesht kjo, në Lush një atentat. Në Shkallnor atentat. Në Tropoj atentat. Ku diun në vend tjetër? Po 3 njerë që janë evident në Elbasan atentat. Pritën. Nuk la fushatë. Kjo se është vlerë apo antivlerë në politikë? Kjo se do analizojmë politikën. Është vlerë. Atëre, mua që më kanë qelluar me armë. Më kanë qelluar me armë kundërshtarët. Kundërshtarët kanë qelluar me armë. Nuk mund ta ketë kundërsht, ta kanë të çubat për të marrë parac. Një kostum kishte. Kundërshtarët kanë goditur me armë. Bukur fort. Kjo tani nuk është problemi se kanë goditur atë.
flasim si fluks politik, morë një agresivitet i madhë. Kaloj një, dhjë të jemi realist, kaloj një agresivitet i shumë i madhë. Mund të ishte dhe më i rëndë, po të mos ke bërë pakja 9 marsit. Pakja 9 marsit, kanë zbutur dhe që ka mund të kishë kaluar në luftë civile. Kishë në plagë, kishë mund të kriza e Kosovës do t'ingjela e qitsoj faktonet dhe mund të ishte ruajtur kjo linjë. Mund të ishte ruajtur kjo linjë, në rast se Partia Socialiste nuk do kishte bërë gabimin me Majkon. A, do të jemi realist. S'kam se fshe, unë nuk kam ditur që do bëj një marveshje. Dhe kam pyetur presidentin Berisha që, zotri, kur e keni marrë një qerekore për para, tha, sepse kisha frikë se ma prishtin. Më kuptove? Pra, këtu, si ka mundësi të jenë të buta marrëdhëniet, kur gjithë fushata jote për të ardhën pushtet, që pse ke takuar zotin Berisha? Nonsens. Pra, jo, ka dhe ndishka tjetë. Nuk është problemi se takoj. Konsolidoj pushtetin a ima to. Dhe dëshmori partin. Pa mërësisht që umi me 4 vot. Dhe të tërë këtë vazhd, ne me në politik. Ti e shikon dhe si analist. Pse e jashtë. A i mori kreshendon, kur krijoj pakje në Shqipëri, dhe kaloi një situatë. Shë elementet politik cilët zotin Majko e luajti në konkurimin e të mesë. Dhe u pot, ka shumë në këtë periudhë, sa nuk doli ashtu si qyri. Hyri, krejtësisht, naiv, jo në kuptim në keqë fjales, dhe doli me një staturë politikane normal. Njërit për njërzë më të rëndësishëm të majorancës. Të majorancës, dhe momentalisht është marginal. A më kuptonë se si është politika, prejtë. Pra, pse do të akuzojmë palet? Ajde të shikojmë, ku janë defektet gjitha palve. Pra, nuk mund të themi që ky acaron dhe ky zbut. Së një tonët janë të barabarta. Sepse në varet se kujti flet. Varet se kujti flet. Në qofë se të vesh flasësh në një katedr, e do thuesh përvetsus. Njëri jo indesh. Ka një pjesë elektorati e do thuesh kusar, hajdut. Êshtë e një të gjë. Tonët janë të ndryshme. Pra, a mund të shkojmë për para me këta acarim? Këpër do të jo. Acarimin duhet bjerë. Dhe është mirë që personat që nuk janë të involvuar në randë në partë luftës, të ndimojnë për ullën e tensionet. Po i këthejmë tani, sepse u zgjatëm pak me këtë hyrje, ose me disa pyetemi situatën aktuale politike në vënd, po i këthejmë nësaj që ju është prea të lëshikuzve i takon raporteve të shmë me Shqiprin historike, së dhe mos me vitet e komunizmit. Në këto vite, në fund viteve 60 dhe në fillim viteve 70, zotin Gjela, ju keni qenë djali një prej familjeve që jetoni në blokun komunist, tësaj kohë, djali i ministrit të tregtisë në Mosgaboj, të kohës komunizmit. A e ndjenit në atë kohë, që keni qenë prafmi i kësaj lagjet veçuar dhe t'izoluar Tiranës komuniste, diferencën me mushatarët tuaj tjerë në Tiranë? Të mundësia ishte diferenciale. Sepse kishte disa prerogativa, privilegje, që kishte krijuar kjo kast, të cilat në të qytë jemi mundësim shumë. Cilat janë mundësit? Televizioni, literatura, revistat. Veshja. Veshja ishte diçka më e pamundur, sepse ishte ca organizata rinie që nuk pyesnin se kë kapnin. Por, këto të jepnin mundësin, e para. E dyta, kishte një frym që po të dinje të analizonje, kap një padrejtësin. Dhe ju në këtë kohë që keni qenë student ose gjimnazist, a keni arritur të apercepptonit të padrejtësi? Naturisht, në basi padrejtësin, munges në liris, shpesh njeri u munges në liris, nuk e koncepton si padrejtësi, që ishë bërë ati. E koncepton si një saq, liria që është heqër për gjithë. Kjo është hapi parë që ndjen një njeri i cili kërkon të qka më shumë. Pjese një shëqërijet në luar. Po, kurse, masim barova i rëshprudensën, naturisht që konstatova padrejtësi. Sepse, kultura juridike të mëson të gjykosh me një pesh në minjë madhë. Amë kuptan, të më thënë, si të gjykoj ty, do të gjykoj dhe vetë. Në momentet kur bëhet kjo, atërë kapet padrejtësia. Dhe në basi kapet padrejtësia, konceptohet si padrejtësi, vjen arsua pse bëhet. Prit,
se do kalojmë tutje. Vjen pyetja përse bëhet padrejtësia. Mbasi e gjën që padrejtësia është për interes privat, pushtet, mirëqenie e tjera tjera, atyre kap amoralitetin e një sistemi ose të një qeverisë. Zotë Njëlla, ndërkohë që ju e kishit evidentuar këtë padrejtësi si shtat në kohën që sapo kishit mbaruar fakultetin juridik ose gjatkohës që zhvillonin të fakultet, a kishit biseduar me babain tuaj, një nga njerëzit që ishte një nga themelusit e kësaj ideologjie ose të zbatuesit dhe njerëzit që kishte konsoliduar regjimin komunist? Këto janë çështje të cilat jepen në njeriu kur shkruan njeriu kujtimet e tij. Megjithatë, unë A ka pas kontradikt midis jush dhe brezit babait tuaj në këtë? Ka pas kontradikt dhe kontradika ime në fushën e ideve gjithmonë. Po, ka vazhduar edhe në burg, son kam qenë në burg në një dhomë të. Pra, problemi ideor është diçka tjetër. Të kuptohemi, nëse në një familje arrihet të konceptohet që idet janë diçka tjetër dhe lidhjet familjare janë diçka tjetër, atëherë nuk ka të bëjë në një fer, por në marrëdhëniet e mia, për të rënë shkurt, marrëdhëniet e mia kishte një rrezik. Që unë nuk e ndjenja për arsye të moshës, ndërsa prindet e mi ndjenin, sepse krijoni rrezik. ishte burim rreziku dhe për ata, për familjen, kujtë të qfarë. Por një iri, 20 vjeqar, 21 vjeqar, i cili është i krijuar me një tjetër sistem të nënduar, i si pasoj e kontakteve tjera, atyre, natyrisht që s'ka se si të identifikoj vetën, pak të luft. Natyrisht që kjo luft nuk mund të ishte kaq e ashpër sa të mos flitë njëri tjetrit. Por në konceptin e ideve, ndërsa në aspektin tjetër, në shoqëri, Tirana ka pasur rrethe të caktuara që kanë qenë kontra regjimit. Kupton, për shembull. Për shembull, në ato kohë ju jeni ti nuk mund ta mbash mend, në ato kohë dalloi me nga mënyra e foljes ose nga mënyra e ecjes që ky njeri është kundër regjimit. Dhe si ndodhte kjo? Ja si ndodh kjo sepse është moment estetik. Dhe kur kam lexuar në ato kohë mes i viteve 70, kur kam lexuar një kritik të arshipipës për generalin Shuzdekur, generalin e ushtisë Dekur, jepte këtë koncept, që është shumë solid në estetik. Për faktin që ky roman ka vlera artistike, është kundër regjimit. E kupton? Jo, tha, e kupton. Konceptohet. Pra, atëre nga mënyra se e diferencimit tënd nga kolektivja, kuptojnë që ky njeri nuk e pranon këtë sistem. Zotë Njëla, ju thatë që idetë tuaja ose protesta juaj, protesta e heshtur nëse mund ta quaj kështu, krijonte probleme në radhë parë, kërcënime serioze për familjen tuaj. Në të vërtetë, si kanë qenë raportet e babait tuaj dhe të familjes tuaj me Enver Hoxhën, me njeriu më të fortë të regjimit? Natyrisht, përderisa i mati ishte 27 vjet ministër në një vend, kuptohet që marrëdhëniet kanë qenë të mira, sepse marrëdhëniet këqija nuk mund të mendonjë që të rinjë edhe në lushnje. Pra, kuptohemi. Mund të vim edhe poshtë në analizë. Kjo ishte një pleadë e cila u plazmua në politikë nga një moment lufte, nga një moment revolucioni siç e quajnë ata, nuk ka rëndësi. Pra, kishte disa specifika të cilat nuk kishte nevojë të thuhet janë mira apo janë, sepse kanë ecur bashk dhe atje pastaj kanë mbajtur qëndrimet konformiste të barabarta me diktatorin etj. Pra, nuk mund të thitet për absolutisht për marrëdhënie të këqija. Do thuash ti pse u goditën? Kjo është një aspekt tjetër i bisedës tonë, sepse nuk është goditur vetëm. E kam këtë pyetje dhe do të bëj një pyetje, por përpara kësaj besoj që regjia ka gati një spacio publicitar dhe përpara spacios ta bëj dhe pyetjen dhe pastaj kalojmë më njëherë në spac. Ajo që doja të pyesja unë është, a kanë ekzistuar brenda bllokut komunist klane të ndryshme dhe Enver Hoxha ishte pjesë ndonjëherë prej këtyre klaneve apo qëndronte mbi këto? Megjithatë përgjigjen po ma jepni mbasi regjia të bëj gati një spacio të një spot. Jemi rikthyer përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në intervistë me deputetin dhe avokatin e njohur Spartak Njela. Pra, po ri përsëris edhe një herë pyetjen që bëra përpara kësaj spacio publicitare, zoti Njela, brenda bllokut të komunist, pra brenda udhëheqjes lartë komuniste, bëi fjalë për klane dhe Enver Hoxha ishte pjesë e njërit prej këtyre klaneve apo qëndronte mbi to? Ju e keni njohur nga afër dhe besoj që keni pasur kaq mundësi sa ta vëzhgoni këtë gjë. Mua më duket se diçka thash, por kur fola për kujtimet, un jam duke shkruar një monografi që nuk dihet se kur ta mbaroj, që ka të gjithë këtë periudhë. Në moment e gjitha e ndërthurur në moment dokumentar. Dokument. Për të dhënë kësaj përgjigje duhet vemi në fokus. Pra,
Çfarë përfaqëson të ky njeri? Ky tani ti para për të thënë që ka klan, kishte klan apo s'kishte klan. Në plenumin e Beratit, në librin që është botuar nga proces verbal nga i cili mungon vetëm fjala e Sefundo Malishovës, që detyrisht, një fjalë brillante, të cilën unë e kam ndeshur në për kujtime të njerëzve, ose të njerëzve që kanë qenë atje prezant, të dëshmitarëve që kanë qenë prezant, që ka bërë një analizë të thekshme në plenumin e Beratit në 1944. Terrorizmit, basi i bën një analizë shekullore terrorizmit në Shqipëri, akuzon partinë vetë dhe i thotë që ne po ndjekim këtë rrugë, të cilën do ta ndërpresim, se po se ndërprem, do përfundojmë në band vrasësh. Kjo tani na akuzuar për band vrasësh, na ka akuzuar për band vrasësh, ka vazhduar gjatë gjithë kohës që bënte hoxha ato konfliktet e vet. Por të qëndrojmë këtu. Pra, në këtë plenum hoxha është ngritur dhe ka thënë, unë nuk kam qenë ndonjëherë komunist. E cila, ta shikojmë vonë, nuk i prish punë gjë në vrjedhën e tij politike. Si politikan, nuk kam qenë ndonjëherë komunist, këto mund të kenë ndodhur. Muam ka marrë koçotashko nga dora, më ka futur mbledhje. Po që është një akt i njohur. Pra, një akt i njohur. Pra, po në mbledhje këtë takoj Milutin Popovic. Pra, nuk ishte një huaj. Pra, është njësoj sikurse ti jesh në protektorat, nën protektorat sot dhe protektorit thot, ajde Blendi, drejto. Kupton? Në funksion të asaj lëvizje, ky njeri ishte protektor. Ma natyrisht njeriu para këtë aftësi, kur e binda tjetrin që unë do të jem. Po ta shikosh me vëmendje, mbas të mendimit të partisë, nuk ka pas kryetar partisë. Proces verbali, të cilin unë e di se ku ndodhet, dhe jem duke e gjetur, se ndodhet në arkivat italiane, në proces verbal më ka thënë Zef Mala, në Burg, që i cili e ka parë si akuzuar proces verbalin, se këta kanë kujtuar se është zhdukur proces verbali, ai ekziston me gjithë pjesën dokumentare të grupeve. Proces verbali i mbledhjes themelues së partisë. Unë nga Burgu kam dërguar një letër Ramizalis, i kam thënë unë e di ku ndodhet. Dhe realisht ndodhet në arkivet italiane? Realisht ndodhet në arkivet italiane, unë po e kërkojmë me mjete të tjera do ta gjejmë. Dhe në këtë ai s'ka asnjë rol veçantë. Unë letrën time që kam dërguar Ramizalis nga Burgu kam thënë që tekstualisht këtë disponoj vendin ku ndodhet proces verbali i partisë suaj, i cili deri tani dihet i humbur. Për faktin se nga ky proces verbal nuk rezulton që Enver Hoxha të ketë një rol të veçantë në themelimin e partisë dhe bie ndesh me veprën e tij kur lindi partia, jam i predispozuar me rolin e protagonistit. Po, jam i predispozuar të bisedoj. Ja kam dërguar Ramizalis, fotoçamit, Manush Miftiu. Nga këto që kam kontaktuar, Manush Miftiu një, as fotoçam nuk e kanë marrë. Por mua më ka ardhur në burg një deleguar ministrit brendshëm, më ka thënë, ku e ke dokumentin? Unë i kam thënë, nuk e jap. Dhe ka vazhduar, është problem tjetër. Tani hym këtu. Pra, ky kështu thot në Berat i cili është botuar sepse çdo gjë që nuk kam thënë. Ka një gjë që duhet vlerësuar, arkivat ata i pas kanë bajtur. Kur lexova këtë libër ose kur kontaktova me këto, që botoi arkive shtetit para disa vjetësh, kuptoj që ata e kanë rrit. Me prashtim, thash, mungon fjalë Sefolla Malshovës. Atëre, midis gjithë tjerave, konkluzioni im është ky. Që kënë fillim, ka pas grup. Po ka pas bashkëpunim me Milošević, me atë Milošević, me Mladen Popović. Mladen Popović. Edhe ai Sala që thosh një më shon Dogosha që është, nuk kujtohet mirë emri. Dëshon Mugosh. Ai. Pra, tani kjo i mjaftonte për të ngjitur me katapult në drejtim, sepse të gjithë e kishin si arbitër. Deri sa vjen dhe formohet si kryetar. Kur formohet si kryetar, qas pikatin. Nuk ka bërë pjesë në klan. Se mua më rezulton nga dokumentat që kam pajtur gjithmonë dy rryma, që nga themelimi i kësaj lëvizje. Dhe deri sa vritet me Meqeu, kam pajtur dy rryma dhe këj ka penetruar mbi dy. Pra ka qëndruar mbi këto dy klanit? Mbi këto dy rryma. Grupi parë, ka qënë Liri Gega me Koqë Zotë. Të shikosh nga dokumentat që kanë këta, luftë të tmershme me njëri tjetërin. Ajo i thosh këti, Liria i thosh këti, a ishë një gomar, ishë të nekegji, ishë një budala, në që mëndi, kuj vinde i thosh këti kja është terrorist, nëse, kurse kuj rritë të gjondë, kam për shtypin që jam afrë ka qenë me Liri Gegën. Sepse këte qonë dhe në veri, kjo merë pjesë dhe në vrasjen e Mustafa Gjenishit, pra, por në plenum Berat e Shqiti.
Pra deri në plenum Beratit, ky ka shkuar, ka penetruar me këto dy rryma. Midis konfliktit ose grindjes? Po, dhe. Liri Gega, Koçidoza. Në plenum Beratit, me që akuzua për terrorizëm, sektarizëm, si thoshin ta, sektarizëm. Terrorizmi thoshin sektarizëm, ta. E eliminoi. Dhe shtoj vetë. Në këtë moment duheshin prap dy rryma. Dhe prapi dalin dy rryma. Kush i del tani? Tani i del Koçidoze me Nakospira. Nakospira. Kundërshtar për vdekje mjekët. Çfarë bën tani? Nga ato që kam survejuar unë, më shumë më afër ka qenë me grupin e Nakospirës. Derisa erdhi një moment të saktuar në plenumin e 8, që ata i thonë njollë e zezë, thot ai, që këta e kanë Brushele. Në bazë vrasjes Nakospirës, po. Pritet ekuilibri. Vjen pyetja pse u vran Nakospiru? Sepse nga takimi që ka bërë me të, në shtëpi vet, ka tepër gjas që Enver Hoxha t'i ketë treguar letrën që ky ka treguar Titos. Kundër Enver Hoxhës. Zotin Gjela, ty vetëm një ndërhyrje të vogël. Është e vërtetë që Nakospiru ka vrarë veten në zyrën e babait tuaj? Nëse këtë do të diskutojmë më vonë. Ajo është thënë. Ktu flasim për këtë tani, flasim për problem politik. Pra, ky i ka treguar një letër. Dhe është gjë interesante, letrën e kanë lëzuar. Është botuar. Letra ka qenë italisht, më duket. Edhe në letër i thotë që Enver Hoxha është kapacitet mediokër. Kjo është bota e intelektuale. Kjo është vlerësimi i gjykimit të tij. Edhe është e vërtetë. Kapacitet mediokër. Por tepër i aftë për të eliminuar kundërshtarët e tij. Pra mediokriteti nuk do të thotë që si i aftë kundërshtarët, sepse ajo është një luftë tjetër. Tani, në momentet që vritet Nakospiru, ky ka qenë natyrisht në gjendjen më të vështirë ti. Po ta shikosh në i varet këmisha, është dobësuar dhe përsëri penetron sepse i doli prishja me atë dhe bashkimin sovjetik. Por të mos asgjë, domethënë sot do dihen prapë ka krijuar dy grupe. Me Meçeun, me Justinkap. A kanë ekzistuar vërtet si grupe rivale këto? Rivale. Në rivale ata që kanë jetuar dhe bashkëpunuar me atje e kuptonin që këta dy nuk shkonin me njëri tjetrin, gjithë falangat e tyre nuk shkonin fare. Kurse ai penetronte, po kanë përshtypjen që më afër ka qenë Justin. Pse? Sepse për të ardhur për të bërë analizën e Sheut, me Sheun kanë qenë ka pasur armiqësi potenciale që në kone luftës. Po ndërkohë Sheu nuk ka pasur një angazhim mjaft lart në Partinë Komuniste në atë kohë. Nuk ka pasur, por mbas goditjes, mbas prishjes me Beogradin, u bë ministri i Brendshëm, zonë kryeministër, pastaj u bë kryeminist. Pra kuptohet që të dy bashk kanë bërë një aleancë të heshtur ose të paheshtur, po ndoshta të heshtur, që ti do mbash atë, unë do mbaj këtë për faktin që më përkrahe në lëvizjen, në kthimin nga Beogradin Moskë. Por po të që Nakua gjallë në prishjen Moskë Beograd nuk dihet se si ndodhe puna. Zoti Ngjela ju that që Enver Hoxha vazhdimisht ruante ekuilibrin e dy grupeve të kundërshtare. Dhe penetronte mbi to. Dhe për rreth 20-25 vjet e ruajti këtë ekuilibër në mes konfliktit midis Hysni Kapos dhe Mehmet Çeu. Pra që nga 20-30-ta derisa vdes Hysni Kapos. Por me vdekjen e Hysni Kapos dhe me eliminimin e Mehmet Çeu mund thuhet që këto grupe nuk ekzistuan ose thënë ndryshe, a mund thuhet që u eliminua grupi Mehmet Çeu? Shikosi, është problem. Vim ka fakte që tregon, ka dokumenta që tregon armiqsinë e tij, armiqsinë e këtyre grupeve. Nuk diskutohet. Nuk është fantazi. Fantazi, po. Ky e ka qëndruar mes natyrisht politikan. Punë e tij. Vdes Hysni Kapo, prishet ekuilibri. Këtu është prishur ekuilibri. Megjithatë, ekuilibri pra, ekuilibri par prishet kur Mehmet Çeu i hëngri në skakjer Hoxhës Bekir Balluku nuk e ka gjetur mbrojtje. Ja kapi ky. Por ky të vetëm një rast i ka pasur për të marrë pushtetin, ka qenë momenti kur ky i kapi Beqirin. Dhe Petritin e bëri Petrit Dumën. I dha Petrit Dumën si dha mandatin për të qenë po për një periudhë shumë të vogël kohë. Çfarë duhet bënte në këtë moment? Në këtë moment kishte një rrugë, ta arrestonte brenda natës, Kadri Asbiun dhe Justin Kapon e talinte Enver Hoxhën si Sukarrua. Nuk sa. Po e mund ta bënte dot me Meçeu si të politikan i tij, niveli pavarësisht forcën e kishte. Por ai u mjaftua me kaq. Në moment, pse u mjaftua me kaq sepse mendoj që ekuilibri jeni favorin tim. Se dihet që Hysniu ishte ky bënte pjesë nga Hysniu. Beqiri. Atëherë, mirë po ky nuk e la. Ky e la vetëm një muaj, e sorollati e bëri dhe ministrin e mbrojtjes. I dha dhe ministrin e mbrojtjes, pastaj hëngën gjithë krah.
Dhe po të shikosh, godit e që është bërë mbas Bekirit, me preshtim të nënjëri, të gjithë kanë qenë, të gjithë generalet, kanë qenë fluksit ti. O nga brigate parë, o gjatë, do më thonë, të gjithë. Pse Enver Hoxha vendosi të godas me Meçeun? Si nuk e godas, më vonë erdhi. Deri tani rrugulloi prapë ekuilibrat. Edhe e la me Meçeun, prapë me atë falangën e vet, i goditët e grupin ekonomik, i cili ishte i Sheut, dhe e la krejtësisht vetëm. Në këtë moment e që ai e ka lënë vetëm vitesën e tij. Ti i përqet ekuilibrin. Rezulton, e dokumentuar. Dhe këtë i përqet ekuilibrin. Çikosh. Në momentin kur është përqet ekuilibri i parë, merr lexojse e kanë botuar. E kanë botuar, se kanë kuptuar. Në analizën tuaj, mendoni që vdekja e Hysni Kapës ishte natyrale? A, nuk më duhet hynë fare puna. Nuk hynë diskutim ajo. Rëndësia është që ju prish ekuilibri. Kurse, në momentet kër ishë prishur ekuilibri parë, që ky i ka marrë Bekirin, Mehmeti, në byro politike, është e botuar, i lutet Mehmet Sheut dhe i thotë, unë nuk kam gisht me këtë që ka bërë Bekirin. Mere në zonë. Për kujtë, mesër, me e rahapës e anë veprat e ka botuar, ai thot se e kanë botuar rastësisht, nuk e kanë ditur, sepse kanë menduar që nuk do ta kapin në përjeshta. Në përjeshta duket që ai i lutet Sheut. Por ama sa, 15 ditë, 20 ditë. Pastaj, mbasi i ka eliminuar gjithë krahat, natyrisht që dhe kur vjen dhe vdes, Justiu shpërfshi ekuilibrin. Çfarë ndodh? Atëre këtu spikat fakti që kujt do t'ia lëri pushtetin, sepse aty ka rënë një infarkt miokardi në 73-shin. Natyrisht që e dinte dhe ka vendosur t'ia lëri pushtetin Ramiz Ali. A mendoni që ka qenë kaq i errët këtë vendim? Me të vetmi njerëj që spikat politikisht që nuk ka pasur konflikte. Grup tjetër që t'ia vinte ka qenë ky, sepse të vetmi njerëj që lejoi t'i bënin pritje madhështore në jug anveri ku shkoi atëherë në dy krah, mbasi u bë president. Kjo është i vetmi njerëj që e lejoi t'i merrte nga thuaj nga kulti i tij. Një njerëz që ishte xheloz pse bërtisnin në stadium Rof Pano. Pano. Pra, në këtë moment atëherë un prishet ekuilibri përfundimisht dhe ky do ta eliminoj me vetë. Mënyrën se si eliminoj, pastaj e gjeti rastin sepse nuk mundet dot që mbas vdekjes tij Ramizit propagandon me vetë. Se pa mund. Do ta merrte. Ky kishte vendosur të mos ia linte. Ne nuk po më analizojmë pse dhe çfarë. Vetëm rrjedhën politike, vendosë t'ja lirë Ramiz Aliz, i cili naturisht ishte zgjedhje e dobët, sepse me Mehmet Sheun u besoj se për punë do t'i kishin kaluar atë keq me familjen, Zotin Gjela, e me ndoni që dhe dënimi i babaj tuaj dhe disa grupimeve të ndryshme në vitet 70 ishe pjesë e kësaj loje shiko, për të rujtur ekuilibrin në grupin? Unë kam dhënë një intervistë zërit Amerikës me një herë në pas ndryshime. Kur doli Partia Demokratike që filloj, dhe asa i gjendroj, gabimi politik nuk është i enverojës i këtyre, që këj hëngri. Sepse kultin janë gritën këta. Ka një regun politik. Që po i bëre kult tjetrit, i ka dhenë armën. Jo armën, kokën në sini. Që a i të hakur doj. Pra, pse a dhenë kultin këta? Këta e a dhenë kultin sepse ju duke i vetja me sigurt. Duke qenë në mbrojtjen e enverojës. Duke qenë në mbrojtjen. Pra, i japim kultin, këtë përfitojmë nga kult. Përfiton, por ai të eliminon. Sepse, nuk e ka pranuar kultin e ti, Sefullah Malishova, kur në Berat tha që shushky, nga në doli këtë. A këpë dhe? E gjitha dhe Sefullah Malishova. Por ai basi e eliminoj të gjithë të barabartët, me ata që i thiri, i kryuan kultin dhe këtë pas ta i hëngri, si në basë konjunkturëve ti politike, s'pjës ta i pratë punë. Do hante një falang, do të qonte me gjithë grupin e vetë. Po jo se këndon shtoni këta. A keni njërë personalisht e Verogjën gjatë kohës jetonit në blok? Asë jenë. Kam jetu në blok, afër blok, s'kam qenë njërë në blok. Por në kohën që keni qenë si vëzhgus, pra nuk keni njërë personalisht, po e keni vëzhguar nga afër atë, qarë personajji në gjante, ose qarë karakteri duke? Aqë me tepër që ju sa po cituat dhe një përfundim, ose një përfundim, po që e më mirë të Nakospiros, cilën aji e ka bërë dhe publike në një letër që i dërkon të Titos. Ju vetë, që arë në një keni? Unë ruaj këtë mendim, si pas asaj që ka marrë, ka paset me diogë, krejtësisht. Kjo duket nga shkrive, një frazë e stërgjat, jo konceptuale, që kuptohet që, kjo kuptohet që nuk ka shkollim të nivellit lartë. Sa do që të kesh ledzuar, momenti konceptual në gjizet në shkollën e lartë. Ose duhet t'jesh një autodidakt genial, që ta kapësh momentin konceptual, të operosh me konceptet,
pavarësisht se këtë se ke bërë në shkollë. Po të shikosh, shkrimet e tij janë jo konceptuale. Për shembull, një gjë që mund të thuhet me dy fraza e ka 5 faqe. Or vëritet, sortitet, vërtitet, sori vërtitet, një. Nuk shjuhet për elokuencë, sepse nuk doli asnjëherë pa letër të fliste. Por ishte aktor. Aktor. Për mendimin tim, unë nuk jam ekspert në regjie, po aktor i nivel të lartë. Aq sa arriti që nëpërmjet të lojës aktoriale, defektin që kishte për të mos qenë elokuent, e arriti me një mënyrë emfaze të lexuari, që si në arriti vonë, natyrisht, vitet e para ka qenë beter, e arriti që i imponohej sallës sikur ishte direkt. Sepse vetë direkt sallës nuk mund t'i fliste. Do t'i fliste, po mund t'i fliste broshkull. A mund thuhet që mbas atij ataku që ju e përmendët që duhet të ketë ndodhur diku në fillim ose në mes të viteve 70, zoti Hoxha ka qenë në ndikimin e të shoqes ti, aq më tepër që në filmimet e fundit që janë shfaqur ai nuk duket mjaft qartë nga ana. Nuk besoj. Përshtypja ime e largët është nuk besoj sepse nuk më ha mendja që ai të jetë hapur një njeriu për bot kuptimin e tij politik ose vinit të politikë. Ai shikoj, në histori ka një shembull që është një perandor, Augusti, i cili kur vdiq tha po vdes një aktor i madh dhe nuk arriti do, nuk i hapej as gruas tij. I vinte përgatitur të shoqes me demagogji. Dhe kjo mund të ketë një demagog. Megjithatë në vitet e fundit ai duket se nuk ka qenë mjaft mirë nga ana mendore në filmimet e fundit. Në filmimet e fundit është një film që është shfaqur nga. Shikoj, ai ka doza, për mendimin tim, ka doza të sëmundjeve mendore. Në fund apo gjatë gjithë jetës. Akmarrjen e ka patologjike. Gjatë gjithë jetës thoni. Gjatë gjithë jetës. Akmarrjen e ka patologjike si një skizofreni. Kompleksin e inferioritetit e ka të llaktarshëm. Në gjithë historinë e asaj. Po të lexosh polemikat që bën me Sefolla Malishovën ose ka bërë një tjetër që kam lexuar dikur kundër vet administrimit jugoslav dhe bën polemik me Kardelin, ai flet me koncepte, ky flet me fjalë. Merresh, lexoje nivelin e frazës për të kuptuar, por politika nuk ka shumë nevojë për këto. Ai kërkon të ta jepte vetëm kot. Politikani nuk ka shumë nevojë për to. Po këta janë zonës higjeni i shekullit, që fliste edhe për naftën, fliste edhe për kosmosin, fliste për biologjinë, për gjithë. Domethënë, në ato momente në vitet 70, mund të jetë 73 ose 74 në një program italian, njëri bënte humor dhe thoshë do të jap ca citatet edhe Rogjës. Shiu i bën shumë mirë buqësisë. Aksa erdhi një për një gazmore dhe në një vend që shkruaj ndaloi duhani në autobus shkoi në poshtën e rrogës. Do thon kënde citate gjëra që i dilin edhe njerëzit e zakonshëm. Pra, për sa i përket kësaj këy ka qenë, po për politikan ka pasur mundësinë të penetrojë shumë mirë në konfliktet e botës lindore, në luftën e ftohtë. Po këtu përsëri spikat një gjë shumë interesante. Për shembull, një politikan që di të penetrojë në këto, harin deri atje sa ka frikë në një moment që është i siguruar. Sepse asnjëra palë, as tjetra nuk mund ta kërcënojnë. Ta invadojnë, sepse se në tjetra. Dhe megjithatë bën bunker. Pra, ka ose izolon Shqipërinë në një mënyrë totale. Pse? Se ka një frikë atë, nuk mund jetë burr shtetë njëri që ka frikë. Ma morën sot, ma morën nesër pushtetin. Dhe e ngushton gjendjen deri atje sa trembet nga një pamon buxhes. Çe, a kupton? Trembe nga buskuqi i femrës. Trembe e kënde Coca-Cola pije de generoze. Pra, u vuna armiqësi me gjithë botën. Po mo, do kjo janë. Me gjithë botën. Një farkizinger i thosh për atë, ai doktor i shkencës. Drejton të politikën botërore. Ky thosh këtyre një farkizingeri, edhe këta doktorkisti. Pastaj ai i hëngri. Atëre natyrisht do të haj. Kur ty të thot një farkizinger, një njerëz që është një cept globit, dhe ti do të roket, do thuaj sa i madh është ky, nesër haj patjetër. Ti do të thotë, këta ishin këta. Natyrisht, unë nuk mund të mohoj që ka pasur amplituda të tilla goditje si konferenca e Tiranës për shemb. Konferenca është gjë shumë interesante që meriton të studiohet. Dhe nuk është e vërtetë atje ai goditi ka vaji kur ka dalë nga ambasada sovjetike ka hyrë në sallë. Pa ka pasur aprovimin e sovjetik. Nuk është problemi që i la të fliste, nuk ishte marr akoma nga ambasadori sovjetik Viston. Që ti godiste. Atje luajti bukur sepse jugoslavët futën duart dhe të tëra ata që dolën në konferencën e Tiranës ishin të induktuar nga ambasadori jugoslave këtu që dhe KGB-ja. Dhe ky vajti me intuitën e tij vajti në ambasadë dhe ai tha ta diallin, po do presësh. Në ora 4, 5 i ka dhënë përgjigjen, është kthyer në sallë ka goditur. Pra,
Të gjitha këto janë manovra politike. Nuk mund të thuash që janë manovra politike, para matë një diktatori. Zoti Ngjela, ndërkohë një gazet në vend, gazeta Koajo, një anketë të disa muajve rresht, e ka shpallur në bazë të letrave Enver Hoxhën njeriu shekullit. Kjo ka ngjallur mjaft shqetësim, sidomos në ambientet ndërkombëtare, diplomatike. Një pjesë e botës perëndimore dhe shtypit perëndimor nuk ka arritur ta kuptojë këtë, madje ka pasur fraza të tilla, citoj një gazetë zviceran leton, e cila thotë: "Nuk ndodh në asnjë vend tjetër të lindjes të ketë nostalgji për diktatorin. Mund të ketë nostalgji të sistemit dhe këto në dozat vogla, por jo nostalgji ndaj një diktatori." Si e shpjegoni këtë paradoks? Shiko, të huajt nuk mund ta konceptojnë që një gazetë serioze që nuk di ç'është anketa, të bëjë anketë. Ata mendojnë se anketa është bërë normalisht. Pra ndaj kanë të drejtë të shqetësohen. Por testi është tjetër. Le të vënë një buzë të këtij njeriu të shekut. Le të lënë një emër. Të thonë, të dalin njerëz thonë duam emrin e Ndërroqës. Ka mundësi. Njeriu i shekullit. Njeriu i shekullit që të kesh frikë ta përdorësh, që partia që rrjedh këtij thotë diktatori Hoxha. Mund të quhet shekull, a kupton? Pra, neve e njohim, e dimë vërtetën. Të huajt, natyrisht që habit. Po e mendoni që nuk është i saktë ose ndash? Absolutisht. Së që saktë. Atje ka dhe kontradikta në anketë. Anketë. Ato që fiton Enver Hoxha janë gjithë majtas. Ato figurat vinë poshtë. Ato që fiton ai që i lën këta, jo Ismail Kemali, jo Ahmed Zogu. Pra nuk ka rëndësi fare. E rëndësishme është që këtu nuk ka një korpus që të bëjë anketa. A nuk mund ta bëjë një gazetë anketa. Bën gazeta të tilla prestigjioze në botë, po kanë institute, e kanë të institucionalizuar. Mund të bëj dot letrat që vinë redaksi. Po unë me 7 emra, unë ne sot mund 100 letra çoj. Me 100 emra ndrysh. I verifikon ti? Kupton, se kjo bëhet sondazhi me letrat që vinë redaksi. Unë bëj 100. Pra s'ka. Pra, ajo nuk mund të ekzistojë, po të huaj, për të huaj ishte gabim sepse do thonë që ky është një shtet, kjo është një shoqëri retrograde. Kjo është një shoqëri retrograde. Pra, megjithëse mund të ketë shitur gazetën, i ka bërë dëm shoqërisë shqiptare në funksion perëndim. Zoti Ngjela, në kohën që ju arrestuat, në vitin 1974, mos gaboj? 75. Ju arrestuat më shumë si pasojë arrestimit babait tuaj apo kishit ndonjë konflikt ju vetë me regjimin? Ishin të dyja, por natyrisht që ata të ndihnin, nuk të linin dot të flisin dhe nuk them se kam qenë i kurajshëm. Por natyrisht që më imbrojtë së të tjerë. Por ata ato i mblidhin. Në momentin që ti ikte mbrojtja të rrasin në burg. Kjo është gjithë historia. Shiko, duhet të kuptojmë një gjë. Ai ka qenë një regjim terror shtetëror. Komunizmi në Shqipëri quhet terrorizëm shtetëror. Në këtë terrorizëm shtetëror, makina që të eci do karburant. Në qoftë se s'ka karburant, ngelet makina. Karburanti ishin armiqt. Pra ato do fabrikoheshin, ishin reale apo nuk ishin reale. Sepse ngelej makina. Kjo ishte ajo që ata i thonin luftë klasave është motori i shoqërisë. Lokomocioni i shoqërisë. Domethënë, kokat e njerëzve do ecin. Pra ky ishte terrori. Pra ishte frika. Pse? Se si ka mundsi të dilin 99.9% votat, po të mos ketë terrori. Sepse 3 vjetë për para dole 99.9% dhe pas 2 vjetë është humën krejt. Pra, kuptohet që ishte teror, shiko. Atere, diktatura e mban vertikalisht shtetin tek frika. Frika nuk të vjen pa teror. Në qoftë se ty nuk të internonin familjen të isharatisëm. Pra, këtu kishte një terorizm gigant nuk funksion të krimit. Gjigant ishte, terrorizëm shtetëror. Pra, brenda këtij terrorizmi shtetëror dhe brenda kësaj frike, situata që tendosëm. Sa vjet ndenjet në burg, zotë Ngjela? Ndenjet disa vjet, nuk ka rëndësi. Disa, sa, afërsisht? 18 vjet. Në bas vitit 90, pra, në kohën që Shqipëria u hapu, liberalizua, kryoi një sistem i ri, sistem demokratik, ju jeni dyzuar vazhdimisht midis avokatit dhe politikanit. Në këto dyja, cili është primare te kjo? Ju vetë, kënd jeni primare? Shiko, duhet të bëjmë një digresion të vogël. Politikani dhe avokati nuk kanë një diferencë në botë. Sepse politika vjen nga në funksion të teorisë saj vjen nga avokatia. Pra, në momentet kur një politikan do të bindi arbitrin, njerëzit, për iden e ti, nuk të ketë forcë argumentuese. Është gjyqë. Në qofë se ne dy jemi në debat, kësot,
Arbitri është ai, nëse ne jemi dy kundërshtar politik sot. Dy kundërshtar politik. Do të mundim njëri tjetrin përballë ai është ai gjykata. Fiton ai i cili është më aftë. Am kupton? Kjo është në esencë natyrisht që ka përjashtime. Nuk janë të gjithë politikanët, gjithë avokatët, gjithë politikanët avokat. Por nga avokatia është një nga teoritë e politikës, hyn dhe avokatia. Por zotin Gjela, ndërkohë duket se në bindje tuaj politike ose në angazhimet më saktë tuaj politike, ju nuk keni qenë shumë konstant. Nga viti 1991 e këtej keni ndruar disa parti, keni qenë themelusi disa partive, keni qenë një promotor për krimin e një partije që quhej Kristian Muslimane, pastaj Partisë Aleancë Demokratike, pas kaluat te Partia Lëvizja e Legalitetit. Si shpjegohet kjo, si thua, kjo mungesë stabiliteti në a është për sa i përket asaj partisë me një konfuzion bindje tuaja? Për sa i përket Partisë Popullore, ata ma kërkuan miqët e mi, priftrin katolik që kam pasur në burje, dhe unë i kam ndihmuar për program. Nuk kam qenë antar partie. Partia Popullore e atërshme është Partia Demokristiane e sotshme. Nga ajo ka lindur. Kurse, për sa i përket Partisë Aleancë Demokratike, atje kam hyrë me konsciencë. Edhe ti e di më mirë sepse kemi qenë bashkë në një parti. Aty kam hyrë me konsciencë sepse me këtë parim, që besoj se të kujtohet, që e krijojmë këtë parti, që gjithë rrjedhjet që do vinë nga PD-ja, ti mbledhim ne në mënyrë që mos shkojnë majtas. Ka qenë kjo filozofia e asaj partie. Kjo ka qenë në ato që, po të kujtohet, unë kam mbajtur fjalimin kryesor, e kam humbur, e kam konsideruar pro legomenat e krijimit një partie të re. Tek Pallati i Kulturës Alik Ermendi si quhet. Dhe arsye ishte kjo që natyrisht pse do të rritin PD, sepse ishte në pushtet. Një parti që është në pushtet do këtë rrjedhje natyrisht. S'mund ti, por ama ne thamë që ti bëj një front të lëm politikën e ashpër me PD-n në mënyrë që të tëra ata të vinë ne. Dhe kur kemi dalë në konferencën e parë të shtypit, ata e pranuan identitetin dhe Neritan Ceka deklaroi që aleatu natyror është PD-ja. Dhe këtë kemi pas edhe në program. Pastaj, në momentin kur ajo kaluan majtas, unë ju kam bërë një promemorie, të cila është shtypur, dhe kam thënë që unë nuk më pranoj të kaloj majtas, se nuk e pranoj. As në mënyrë ideore dhe as estetikisht. Megjithatë, si shpjegohet kalimi juaj tek Partia Lëvizja e Legalitetit? Një paradoks i madh nga djali i një komunisti, themelusi i Partisë Komuniste tek një monarkist. Po të mos dish historinë. Unë në burë kam për mbajtur qëndrime monarkiste. Dhe këta njerëz që më afruan në këto momente, kam njohur që atëherë. Kam qenë pranë tyre, kam qenë i pari që kam ngritur problem në referendumin në rang kombëtar, që kam thënë pse duhet teorikisht një referendum, ata më vlerësuan bindet e mia monarkiste, dhe më ata shonin vetëm parti, në të cilën më kanë bërë nder. Sepse pikërisht ai që duket të paradoks, në këtë rast është vlerë. Pse? Se nuk mund një parti klasike e djath. Nuk mund të pranoj aq kollaj nëse s'ka bindje. Po ku është bindur? Është bindur në momente të vështira. A beson e realisht të alternativa monarkiste zotin Gjela? Atëre problemi që ndonë këtu. Monarkia është sot akoma prezente. Dhe arsye ime që pse kam dashur që Shqipëria të jetë monarkisht, lere harojë dinastinë. Po. Dinastia nuk ka, dinastia është problem tjetër. Po. Bindet monarkiste. Bindet monarkiste vinë në faktin që kryetari i shtetit është njëri i cili është stabil. Dhe nuk ka frikë se nesër hiqet ose dhe nuk ka asnjë arsye pse të mos jetë arbitër. Dhe i paanshëm. Në një kohë që të gjithë themi që konfliktet e brendshme janë llaktash në Shqipëri. Dakor? Brenda këtyre konflikteve, një kryetar shteti që vjen nga një fluks politik s'ka mundësi të jetë i pa arshëm. Qëndron 5 vjet. S'ka mundësi të jetë i pa arshëm. Kurse ne doni një pikë statike të kryes shtetit, jo sistemi demokratik. Pra këtu gatrohet diçka sepse monarkia është formë shteti, nuk është sistem. Sistemi demokratik. Megjithatë, pra kaq i pranojnë ka pasur vende të cilat kanë arritur suksese të mëdha me sistemin parlamentar, dhe kjo është majoranca e vendeve sot në botë. Shiko, të të kesh parasysh një gjë. Vendet sot me demokratike ose janë monarki, ose janë republika presidenciale, ose janë
republikë. Po republikë në vendet e zhvilluara ka vetëm një Italia. Tjerat janë federat. Është moment federal. Dhe ekuilibrat, kanë lindur nga lindin gjithmonë, nga pavarësia jote brenda landit tënd ose brenda shtetit tënd. Pra, Gjermania është federat. Franca është republikë parlamentare. Ashtu më falë, republikë prezidenciale. Ose gjysmë prezidenciale. Amerika është prezidenciale, Anglia është monarki, Belgjika monarki, Danimarka monarki, gjithë pasaj monarki. Be preshtim të Italisë, e cila është një republikë, një socialë. Ne pra kemi vetëm një model për të marë. Por nga e që kuptohon pak më parë, zonë Gjela ju thatë që monarki është gjithë tjetër dhe dinasti e gjithë tjetër. Mos do një të parashikoni me këtë që ideja juaj ka qenë për një monarki pa dinastin zog? Jo, absolutisht. Dinastia është sens historik. Dinastia është sens historik. Pranohet apo nuk pranohet, nga historia ju ka argumentat e vetë, dinastia. Kurse bindet monarkiste, nuk lidhen me dinastin. Ka njerëz për shembull që janë monarkist, janë dinastist, në fakt të themi e monarkist. Janë me ndanë dinastin. Zog. Kurse unë jam monarkist, më i hapur, domethënë, e pranoj monarkun në mënyrë të formës së shtetit. Më kuptoni? Pra, si Anglia. Po të jem në Angli, mendimi im do jem monarkist. Megjithatë, pra, unë ju bëra pyetjen që a parashikoni ose a mendonit në vizionin tuaj keni një monarki pa dinastin zog? Me një dinasti tjetër? Aktualisht e vetëm dinasti që qëndron në zog. S'ka dinasti tjetër. Si s'ka konkurrencë so, dinasti. Zotin Gjela. Në Shqipëri. Por kjo i lë fushën e hapur që dinastia të bëjë abdikimet e veta. Ndaj djalit, a e kupton? Dinastia është nocion historik. Megjithatë, do të kemi parasysh një gjë, sepse atëherë ju menduat që kjo është një lojë dhe s'ka asgjë, kurse ai mori votimin. Pra, edhe shoqëria shqiptare në shumicën e saj mendon që një monark ajo nuk shkoi për dinastin. A kuptojnë? Nuk ka mundësi. 35% shikoj sot, do të jemi realist. 35% i dhan monarkisë shqiptarisht. Zyrtarisht i dhan. Po ajo ka marrë më shumë diskutohet. Po 35% shqiptarëve nuk janë fanatik të dinastisë. Pra kanë bindjen që një monarki dhe përderisa na paraqit ky monark, po vetë është më fort se sa një tjetër në funksion të unitetit. Do thuash ti, këto mendime të tua mund të ndryshojnë. Unë flas aktualisht, kam rrugë të bindje që konfliktet e ashpra në Shqipëri zgjidhen dy. E para është monarkia dhe e dyta mund ta zgjidhë Republika Presidenciale. Zotin Gjela, ju bëni një jetë pak a shumë luksoze në Tiranë sot. Pak të ne përplasim në disa vende ku kjo vjetre. A mund profesioni juaj t'ju asiguroj këto të ardhura? Unë kam një zyrë timen, kam punuar avokat që nga 91-shi, dhe një jam deputet. A bjerë kontradik kjo zyrë me profesionin t'uajt avokat, me statusin t'uajt deputetit? Jo, sepse unë në zyrë drejtoj zyra nuk ka vetëm probleme gjyqi. Ka probleme financiare, menaxhime, ka shumë zyrë me një ekip cili nuk merret vetëm me gjyqe. Në kam dhe avokatë cili të drejtoj për një gjyq caktuar. Ndërkohë që komente jo shumë dashamirëse me ju janë shprehur që Ngjela është një avokat i njohur por që nuk ka fituar asnjë gjyq. A është vërtet kjo? Në varet se cilat çarqet i kanë thënë, sepse është kontradikt dhe i njohur dhe të mos fitosh. Jo, pikërisht këtë vinin në un kam qenë nga viti 1997 që s'mar pjesë në gjyq. S'kam se të fitoj. Para 97-s nuk kam humbur asnjë gjyq. Ata që ju kam humbur të vinë në ndërgojë nesër. Po, që nga 97-a nuk marrë pjesë fare në probleme, se nuk ka mundësi. Por qështet e tjera që kanë të bëjnë me zyrën, natyrisht që unë japë mendimin tim. Zotin Gjela, në vitin 2001, në zgjedhje dhe bërgjithshme të vitit 2001, a do të rikandidoni përsëri për postin e deputetit? Po, tjetër i do kandidoni. Dhe do të qëndroni brenda partisë të legalitetit, apo me një status të pavarur? Status pavarur njerë asë nuk konceptohet. Pastaj, partia që ju bëjmë pjesë në një aleancë, do shikojë mënyrën se si do zgjidhen problemet. E shpejt të flasit se si do zgjidhet çështja në një aleancë, pranë një aleancë. Me sa kuptoj unë, ju përshini mundësin të jeni një kandidat i përbashkët i frontit të demokratik, ose të partive të... Në qofë se do ishte kështu, do ishte shumë letë për mua. Po unë jam matur, unë i kam marë masat dhe rrugën më të vështirë. Zotin Gjela, pak kom parë këni bërë një emision në TV Klan, një mikion në cili vazhdoj disa punat dhe pse ndërpretet? Sepse filloj lufta. Ishte momenti lufta, kupta. E kam lënë ditën për mërdime. Dhe mendoni që mund të vazhdoni prapë?
Nuk besoj, sepse të ha shumë kohë dhe do staf. Dhe ndjeni mirë në këtë shpërndarje nëse që e këshu midis një politikan, një njeriu që duhet drejtoj një zyrë avokatore, një showmeni që bën një emision në televizion, një analisti i cili del dhe analizon fenomenet politike. Pra ndjeni pak konfuz midis gjithë këtyre zgjedhjeve tuaj. Plus tyre shkruaj edhe në një letrare. Dhe natyrisht jeni botuar edhe autorit të romanit. Jo, aktualisht për shkakun mund të shkruaj në një nivel. Pra problemi është ajo krijon probleme qoftë për kontin. Çështja është kjo. Sekreti është ky. Që sa më shumë të ndryshojnë punët me të cilët merresh, aq më komod je për kalimin e kohës. Shikoj se është problem. Filozofikisht vetja është shumë e rëndë. Dhe në botë ka dy tipe njerëzish. Njëri që e duron veten, pse? Sepse ka mundësi të operoj me mendimet e veta. Dhe një tjetër cili nuk e duron dot veten, ç'bën? Shkon në shoqëri. Vetëm në shoqëri dhe haron veten. Atëherë ç'bën në shoqëri? Unë në një tavolin dhe flasin me njëri tjetrin për gojë, ose flasin muhabete që nuk shkojnë, nuk kanë asnjë vlerë, por ama me një për një arsye, harojnë veten. Që ta kalosh këtë zbrazësi ose këtë peshqit jepje vetja, duhet të hedhësh në letër idetë tua. Sa më shumë të kesh mundësi, qoftë edhe mediokër, së mund të shkëlqesh në të gjitha. Ti ke mundësi të rishi kthjellët në konsciencën tënde, në memorien tënde, dhe mos mendoj se memoria është gjë e vogël, memoria është generalitet. Generaliteti vjen nga memoria. Pra, ruan memorien, ruan freskinë e trurit, bën një mënyrë që ti të mos kesh mundësi të sklerozohesh nga jeta. Në moment caktuar, ti do merresh vetëm me një gjë, mund të bësh perfekt në atë, para ma je krejtësisht i humbur në anët e tjera. Atëherë mbetet që t'ju falenderoj për këtë bisedë sot në studio, që ka zgjatur rreth 60 minuta, dhe shpresoj që në një rast tjetër do t'jeni përsëri i ftuar nga TV Klan. Gjithashtu. Të vërtetëruar teleshikues nga studio TV Klanit, sa u përfunduam këtë bisedë me deputetin dhe avokatin Spartak Ngjela. Ju uroj natën e mirë dhe miru pafshim të hënë.